Bashkimi Evropian nuk planifikon të tërheqë familjet e diplomatëve nga Ukraina për momentin, sipas shefit të politikave të jashtme Joseph Borrell, ndërkohë që Washington i lajmëroi një lëvizje të tillë, duke sinjalizuar se një sulm ushtarak mund të vijë në çdo moment nga Rusia. Departamenti Amerikan i Shtetit lajmëroi ditën e diel se ka urdhëruar familjet e diplomatëve që të largohen nga Ukraina, çka përbën shenjën më të qartë deri më tani se autoritetet amerikane janë përgatitur për një lëvizje agresive të Rusisë drejt rajonit. Borrell tha se Bashkimi Evropian nuk do të bëjë të njëjtën gjë për momentin për shkak të mospasjes së një arsye specifike. Megjithatë, ndërsa mbërriti në një takim me homologët evropian, ai tha se sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken do të informojë për detajet. We are going to have a video conference with Secretary Blinken of the US. Sekretari Blinken do na shpjegoj arsyen e këtij njoftimi për të tërhequr familjet e diplomatëve nga Ukraina. Ne nuk do të bëjmë të njëjtën gjë për momentin, për shkak se nuk dimë ndonjë arsye specifike, por sekretari Blinken do na informojë. Derisa të vazhdojnë negociatat dhe ato po vazhdojnë, nuk mendoj se do na duhet të lëmë Ukrainën dhe të largohemi. Tensionet në Ukrainë janë rritur në muajt e fundit pasi Kremlini mblodhi rreth 100.000 trupa pranë kufirit me Ukrainën. Diçka që Perëndimi e ka quajtur një parapërgatitje për luftë që të parandalohet hyrja e Ukrainës në NATO. Kremlini ka mohuar vazhdimisht planin për të pushtuar, por ushtria ruse mori një pjesë të territorit Ukrainas kur ushtri drejt Krimes dhe mbështeti forcat separatiste atje 8 vite më parë. Borrell tha se negociatat janë duke vazhduar dhe se nuk ka arsye për momentin për t'u larguar nga Ukraina, vetëm nëse sekretari amerikan Blinken jep një arsye që justifikon këtë lëvizje.